Hadi oradan, oradan. Robo Fitzgerald, Jidalian, Tira, Tira. Kjo staj, kjo staj. Hadi kjo staj. Robo Fitzgerald, Jidalian, Tira, Tira. Kjo staj, kjo staj. Hajde, karamele, çikolata, hajde. Si urdhoni, si urdhoni, si urdhoni dy alba. Urdhroni, urdhroni. Në orën 6:30 të Skënderaj. Hajde, karamele, karamele, çikolata, hajde, hajde, bishteri, urdhroni, urdhroni, urdhroni. Hajde karamele çikolata, hajde karamele çikolata, hajde urdhroni, urdhroni mishterin, karamele, karamele. Lokume këto zoçkat e gimnazit. Të vaftë mbar. Mirë dita, Vasil. Mirë se vjen. Shkemi. Karambol. Karambol me zini Shaqirin. Nesër e dëgjon usta Vasilin në botën tjetër, te kuestor Lilua. Duhet pyetur partia, por një spion të përgjur, akoma nuk kemi të bindur për këta. Lem bre Skënder se më hanë duart. Mos u mërzit. Sot do të kemi punë. Në orën 6:30 të Skënderaj. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Kuna mbaru së të nasho? Marë pazje. Gjashtë e gjysëm të Skënderaj. Ashtë ti u kujtove të marrë shleti? Ditë në mirë. Mirë që erdhe, Skënder. Mbushja mendjen. Ajo ende ngulkëm të marrë pjesë në aksion. Ti fatos gjithnjëna sa këto në vajzave në punë më të lehta. Jo, Mira. Fatosi ka të drejtë. Mendo se çdo të ndodhte me afërditën, sikur gjatë aksionit të diktoheshim. U lajmëruan gjithë shokët për aksionin? Po. Thank you.
Комунистите е говорили на чутет. Комунистите ка нормалят. Соки Штольц. Тебе е брата гимназистен? А я би шум джера, у ням и бинду. Ну, ка ме духен биндията туа. Он туа да дику шкона йо. Нека шочароят. Дуа организатори легали! Пенет към палците от Радюрмаш. Ты читай, ты молкуешь, соты штольц. Рой, ты депо сегодня на два. Сичу это я гимназистя? Мира хоран. Дали стоит! Я вот, гер майор. Ай! Йодан и натен. Нек ты лабиринт молкуар, мерзи штупен сигурин уй. Несер, херт мьес. Я вот! Мирмгес, дългат ви дичка. Сигур дрон, золти доктор. Мосо трамвай, мосо трамвай. Мосо бърн марак, золти доктор. Пошолин. О, плягам папа с хамли в мир. Мяхт мир. Thank you.
Do të shërohesh, vajz. Do të shërohesh, e do martohesh. Të lund. Qënë ke me të vërtet vajz të rime. Ti është një raki, doktor? Qësua më jë uruar? Këtu bënë në familja Korani? Këtu. Ju jeni që da gjio. Kurse ju jeni mjela, apo jo? Ha, urdojnë në brënda. Urdojnë.
është fotografia e gjyshit me çetën e vet. Pan? Jo, vdish në burg se ishte kundër sundimit tuaj. Mirë se erdhët, zoti. Për la plumi. Gëzohem. Dhomën tuaj e keni gati. Zdia ju pëlqen dhoma. E mirë sa zbët. Faleminderit. A do rini gjatë këtu? Shumë. Noshta për gjithmonë. Kam vendosur të merrem me tregti. Ju vaft mbar. Kam shumë shpresë. Italia solli mbarësi për tregtin. Paguan prokuroren e Skënderbeut. Mira. Profesorit i kam mësuar këtë fjalë. Ata që kanë sy mballë shohin vet. Mira. Questo Lilu ata prej gjuhën për fjalë të tilla. Anjone dhe ti mira, e ku jemi ne për luft? Se nuk jemi. Nuk janë shëgjetona ato të nalit? Par gjiroja, po su ljotet. Pse shkona ish lartë ti vera, ja të ki ketë bina akjut. Tek zënë e lajtë, bimi oficeri ku e sturës. Unë them që ti edhe mi gjymë ujtë valuar. E mira, si dhe e puna shëti oficerit? Kemi gjetur një trakt. Lezoja. Që është kjo fletush? Është thirje për luft. Në ujtë valuar? Nëse ka edhe këtë traktin dhe bënë si ku s'kupton? Ku është ai për luft? Atia ka marrë mendjen kitara. Për njerëzit, nuk ka rrugëmi më të lehtë se sa dia e ngjarjeve të kohës së kaluar. Po thua e të gjithë shkrimtarët thonë se studimi i historisë është mjeti më i sigurt për ta njohur jetën dhe ngjarjet politike. Ma në tjetër, kujtimi fatkeqësive të tjerëve është më i miri ose i vetmi mësonjës që na mëson të durojmë me trimëri ndryshimet e fatit. Me të vërtet, cili njëri do t'jetë aq më një ngusht ose i plogët, sa që të mos dojë të mësoj se me qëfar mjete, e që mënyrë që verimi romakët e shtrin pushtetin e tyre, po thuaj mbi tërë botën në më pak se 53 vjetë. Gjë që nuk ishë njarë kur më parë. Kush prap do t'jetë shtënë mas në një pamje, ose mësimi tjetër a që shumë, sa që ta quaj më të vlepshme, se sa dije në këtyre gjërave, Kush i ka shkruar këto fjalë? Mira. Ta them unë? Polibi. Polibi. Në zhvepër të ti? Historinë e përgjithshme, libri i parë. Olo, dhe këtë mandje. Këto pra janë fjalët e historianit të vjetër grek, Polibi. Por ai si kishte mundësi të parashikonte fatin e mëvonshëm të kësaj perandorie. Mos harroni se qa here kanë kaluar afro 2000 vjet. Dhe në botë, kam ndryshuar shumë gjëra. Ditën e mirë.
пробвам и аз пак. Duhet t'i lëmë asnjë minutë qetë fashistët. Por duhet veprojmë me mend. T'organizohemi si duhet dhe mos e rrezikojmë veten kot. Pse kot? Nuk e vure re se sa për shtypje bëri sot karikatura në klas. Fashizmi s'është aq i dobët sa duket ty. Dhe lufta do t'jetë gjatë, e vështirë. Le t'jetë. Mbase edhe do të vdesim. Unë s'kam frikë. Fatos, je shumë i zymt sot. Mirë pra, je gati të luftosh? Gati. Pa marë parasysh asnjë sakrificë. Provim po më bën? Dëgjo, Mira. Ti do të kryesh vetëm detyrat që do të ngarkohen nga aktivi. Mirë. Po asnjë herë s'do të veprosh në kokën tënde. Unë nuk jam fëmijë që ma përsërit këtë gjë. Thank you.
Pra, jo komunistja e plagosur. Shtiu kundër jush dhe pse nuk kishte asnjë rrugë shpëtimi. Javon, herr major. Dhe pastaj u dorëzua? Jo, zoti major. E kapëm duke rrezikuar jetën tonë. Ushtari SS Müller u plagosur rënd. E një atë vajzë? Jo, zoti major. Së shënë qyteti ynë? Partizane? Po, partizane, zoti major. A mund të mësojmë gjë për e tyre? Gestapos duhet ta njohë më njëherë kundërshtarin dhe të gjejë mjetet e përshtatshme për t'ia zgjidhur edhe gjuhën. Ajo gimnazistja, si quhet? Mira Korani, zoti major. Kjo Mira Korani duhet të flasë. Unë do ta bëj të flasë, pa u lodhur shumë me të. Vasili. Ja, Walter, major. Njeriu ka lindur me një dobësi shumë të madhe. E do vetë. Askush nuk ka dëshirë të paguaj për tjetrin. Njeriu vetëm gënjehet me ëndra, ideale, bëhet altruist. Po kur është fjala për lëkurën, i pështym të gjitha. Përse të paguaj gimnazistja për atë tjetrën? Kam rënuru të arrestoni armiqë të tanë, dhe jo vajzat të reja. Zoti major? E di. Atje u plagosu shtari Müller. Ju e plagosu të shtari Müller? Apo ju? Unë e plagosa. Ju më rreni mua. Ju me ndoni, unë jam pushtonjës. Unë jam armiku juaj. Pra, duhet të vritë. Kushdo që shkel vatra tona, do të pësojt njëtin fatë. Ju e doni vendin tuaj. Shumë mirë. Por Gjermanët nuk janë pushtojnë të Shqipërisë. Nevojët e frontit në kanë silë të. Shqipëria ka qeverin e saj. Ku do valon flamur i saj? Ku do qeverisin zyrtarët shqiptarë? Vërtet. Shqiptarë gjenë bile dhe nga Gestapo. Ne më projmë vendin tuaj nga patakqin dhe qifutët. Kurse ju, ju shtini kundër ushtarëve tanë. Ushtarët tuaj nuk i ftoj kush në shtëpi. Keq. Shumë keq. Ju po merrni në qafë dhe këtë vajzë të urtë, të pafajshme. A nuk është mëkat që edhe kjo të paguaj për fajin tuaj? Ju përdorët armët kundër rrehkut. Pra duhet të vdisni. Mëkat. Jeni mjaft të reja. Merreni. Ja, volt. Zoti Toger. Duhet t'i bëni të flasin. Ajo gjimnazistja një fije që na duhen. Ti nuk do t'a ke shumë vështirë me të. Fjalët e mia e tronditen shumë.
telefoni. Major. Stolzit si shpëton dot nga dora. Hans von Stolzi ka një karrierë të gjatë. Ka parë burra të puthin këmbët dhe të qajnë për paradis i fëmijë. Hans von Stolzi do t'i zbusë edhe këto shtazë të egra. Në fillim ato do t'i lutën të mos i rahme, pasaj do t'i trekojnë çdo gjë. Dhe major von Stolzi me një kërrush të rufeshëm do të zgjësoj lëvizjen ilegale në qytet. Von Stolzi! Ja vojtë herë, major! Vasilli, atë dosjen. Episodi della dura battaglia difensiva tra i due laghi, il Ladoga e l'Ilme. Fuoco di disturbo contro le posizioni nemiche sull'altra riva della Neva. Ah!
Të dhëmbi. Mbështet e kokën, gjoksin tim dhe fli. S'më fli e ta vërdit. Një ditë fillot më tregosh për diçka. Më duket për një flamur. Atëherë isha e lirë si zog. Urdhëroni zemishe? Keni publin të kuqe? Sa të doni, qëfar një re doni? Kuqe. Të kuqe e mora vesh, po e kuqja ka nuancat e saja. Kemi të kuqe verë, kemi të kuqe vishnje, kemi të kuqe të mbyllur, të kuqe gjatë. Më bëj 3 metra. 3 metra? Për bluzë duhen 2, për fustan duhen 4, nërsa për funde bluzë, po aqë, sa t'ju bëj? 3. Ashtu, ju doni 3, ju do t'a bëni me fruta për para. Po si, po si, 3 metra e gjysëm, mjaftoj. Jo, mjaftojnë 3. A, 3, po, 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 po. Ju do t'a bëni lishë për para. Po. Do t'a bëni pa fruta. Po si, po si, 3 metra t'ju mjaftojnë. Do t'ju dali një fund mjafti bukur. Kur dhoni? Sa kushton? 27 frank. Pagën e lerit, ditën e mirë. Mirdita. Mirdita. Pas ke vendosur të blesh surrogato fashiste, e? Jo, dua mulinet verë. Mulinet? A, e mora vesh. Pas ka dërguar Lena. Si urdhëron Lena? Sa të duen? 2 kurora. Urdhëro. Sa kushtoj? Miru pafshim. Faleminderit. Faleminderit për këtë dhuratë. Po të ma gjenin, do të ma arrestonin. A, mos e s'të gjenjë ty. Tregtarët nuk i trazon njëri. Thonë se ka edhe nga ata që ndihmojnë luftën. Ku je ti për luftë, mojzi? Ty të rovët kitara. Kurse ti beson në vërtetë se do të përmysish fashizmin, e? Pricat bashkojnë popullin, pashe. Do të vi koha kur ca si ti do të na lutën. Ambarove! Edhe pak! Cilët e Skënderaj! Miru pafshim! Dëj sytë 4. Më s'ki me rak. Nuk do t'kale asë një zapa vënre. Në aksion mërë pjesë dhe një antari qarkorit. Në qofë se do t'gjosh pishkëllimin që t'gjove, jep shënjë dhe fshilë. Thank you.
Si përlat? Pritat bashkojnë popullin, pashë. Do të vi dita kur casit ti do të na lutën. Atë natë friksova si budallaqe. Edhe trimat kanë frikë. Ti ma bën qefin. E di si thoshtë komisarin. Trim nuk është ai që s'ka frikë, pa ai që din ta mposhtë frikën. Vërtet, kështu ta thonë njerëve për lati. I ndolli gjatë natë ti. Aftë ferra se hyrin këmë. Morit për pjetë për roj, do lindu në avat dhe u kshen në një shtëpi. Të nesër me si pa të keqë shkoj që i lidu qanin. U pengua. Me lezë jush? Ja, ra, ra, ra. Ja, ra, ra, ra. Ja, ra, ra, la, la. I kanë torturuar në mënyrë të tmerrshme, por ato nuk kanë nxjerr asnjë fjalë nga goja. Shajri burgu të shmëbytës. Dryshe shajri pasër t'i maljeve. Apo jo? Të dashura shoqe, ju keni qëndruar tamam ashtu si ju ka hije vajzave shqiptare. Ne jemi me ju. Fitoria është e afërt. Celula e partisë. Shokët e njësitë dhe guerrilët e qytetit ju përshëndesin.
Та є й Сігурд про то чесува. Bei Mönche ich bin der Gitarres. Doch far luante. Ne spine sei jet mit den Gitar. Schon mir. Was sind mir nerkt du? Ja wohl, Herr Major. Aquí cuides. Nuk mund shkojmë gjithë njëherë është mal. Edhe këtu bëhet luftë. Edhe këtu duhen njerëz. Shokët të besojnë. Dhe ti duhet ta meritosh këtë besim. Mos harro, se ne nuk i përkasim më vetes. Para s'gjithash ne jemi ushtar të partisë. Një revolucionar me kitarë. Ti ke përfituar gjithmonë revolucionarët si njerëz të jashtëzakonshëm. Për herë me vetë u ngrysur, apo jo? Fratez bresin për mi marë, jenë branë dhe radarim partizor. Kjo parver që po njerën gjithë armit me ronë, gjithë me ronë atarin i e vënditon. Kjo parver që po njerën gjithë armit me ronë, gjithë me ronë atarin i e vënditon. Ne e duam jetën, e duam muzikën, çdo gjë të bukur. Ne revolucionarë duhet kemi këngët tona. Ata duhet buqasim kudo si kushtrim lufte. Mm-hmm.
Nuk ka dhëmbje më të madhe, se sa të kujtojsh ditë të lumtura kur ke rënë në fatkeqësi. Apo jo, zonjush? Po si, po si. Kështu na thot një poet i madh. Ju sigurisht i keni dëgjuar këto fjalë dhe kush e di sa herë kujtoni kur zgjoni nga lumi në qelinë e errët. Ju ankojni kundër fatit dhe kundra me për këtë fatkeqësi. Unë e di me kë kam të bëj, dhe nuk ankojmë për asgjë. Fanatizmi juaj është pa kuptim. Dhe mos harroni, se po të humbas durimin, ju do të vdisni e vetëmuar në atë qeli të errët dhe plot lagështirë. Ata që ju kanë shtyrë në fatkeqësi dhe që ju imploni, asë që do të kujtohen për ju. Askush nuk më shtyrë në fatkeqësi. Unë luftoj për atë dhe unë tim. Jeta është e bukur, vajzë. A ju na jepet vetëm një herë. Jashtë ka diell. Ka njërës që i shijojnë të mirat e jetës, kurse ju. Ju do të kalbeni në qeli, ju do të disni. Vështirë është japësh lam të mirë në jetës në këtë mosh. Ajo do të vitë lutet të mos të vras. Njështë o vetëm kaqë, apo jo? Të tjera të vinë vetë. Tani ajo do të qaj. Është e re. Pa tjetër do t'i dhim se tjeta.
μόνο σε λεφτό είναι τεούρε βιώσε. Ο τέλειο του άρθε. Τι την Ελλάδα κοστού ανεβαίνουν. Εδώ όταν κολώνουν και βίλεγα Γκρεσία, εμπροθύνουν οι τσάφου. Κρδίνε πομπρή παρτιζάνας. Franshë, mos më lërë vetëm, ditëk. Të ndodhi që? Më nëzorë në Taracë. Pas qytetin. Më mblodh një lëmsh i madh në fytë. Ai Gjermani është i tmerrshëm. Ashtu të duket. A i ka frikë nga ne.
Nga ne të dyja? Edhe nga ne të dyja. Ne kemi mundur ata. Ne të dyja? Ne dhe gjithë populli. Ata e ndjenë fundin dhe tërbohen. Por si janë ashtë të mërshëm. Kur bjen robër silën ndryshe. Tani e tinë se që i pretë. Ikua e kokur pandeni se të pushojnë gjithë botën. Ke vrarë Gjermanti? Një ditë kishëm urdhër të zinin prit një të kolone Gjermane. Qëlloni pas plasjes. Pash fundin e betejës. Të nesëm e mora vesh se kolona Gjermane u shpartalua. Mm-hmm.
Hiqe! Nik së fështë. Hiqe, vla, hiqe! Ja, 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 ja. Të dhimë se të kokaj malkuarën. Ta bej për shesht, ta bej. Tek në fesë. Efekti është i mrekullueshëm. Ti kur e rrëmbyer shoqen e shndërruar kruz punë ngjoshe. Milford. Vetmia ndjell mendimet e zymta. Mendimet e zymta frikën. Frika dezertorin. Dezertori së pari më thonë shokët e ti, pastaj i trastonë ata. Dhe po të dua unë, po të dua unë i vret me dorën e ti, vetëm të shpëtoj lëkurën. Kërë major, ja? Atentatu ka dhe të mirë, u grazi një shaqiri. Atentatorët u kapën? Nein, herr major. Dje, hodhën e erë depo. Sot atentat, nesër, mos duhet i kostis me konjak në zyrën time!